Shumë prej jush e urrejnë këtë zhurmë. Laser dentar, e reja më e fundit e teknologjisë. Pa gjilpër, pa dhimbje dhe pa prekje. Pa, kjo ndodhë vërtet. Pastrim kariesi dhe mbushje me laser. Dizenjimi busqeshjes, zbardhje dhëmbësh me laser. Sterilizimi kanaleve të infektuara e shumë të tjera. Tek Laser Dentist Pravera Dimç, në klinikën dentare Tirana Center.